Vendi shkon në zgjedhje. Fajet i ka Albin Kurti bashkë me Vetëvendosjen. Po, pse? E përgëzoj Abixhikun, i cili nuk i pranoi as ato ministri, as kurgjo hiç, se ato vetëm lojë është ajo. Po. Se kjo ka e don presidentin, tjetër gjë s'don, nëse japin presidentin Albin Kurtit, ai jap tana ato, kur bëhen 2 javë, 3, apet i largon prej aty, edhe kryhet puna, s'kam kurgjë. Mirë. Ato veç ai vetë ka thonë që për 5 ditë LDK-në largoj, edhe me marrë. Po. S'ki aty. Fajet kryesore, kryekëput unë jam pej në Stuttgart jetoj, Po. veç sot jam pej. Po. E, po të tregoj fajet kryesore i ka Vetëvendosja, s'ka tjetër këtu. Opozita s'ka kurrfarë fajet. Po. Mirë, faleminderit shumë. Bravo. Më ndesh qofshi. Shëndet. Mirë. Dikush edhe përgëzon kështu Lumir Abdixhikun sot që.